Një episod mjaft i çuditshëm e deri I poshtir marketingu është regjistruar këtë ditë në Tiranë, në një panajir që po zhvillohet në sheshin Skënderbej, të quajtur Shijo produktet lokale të Tiranës. Erjon Veliaj është paraqitur pra një shitësi ambulant që bën petulla. Nuk dihet në fakt se përse një ambulant që bën petulla me vaj palme merr pjesë në një panajir që ka të bëjë me prodhimet lokale të kryeqytetit. Megjithatë, kjo është një temë tjetër. Veliaj është paraqitur pranë këtij shitësi dhe Befas ka filluar të prek makinerinë me gyp që bën petulla. Sapo Veliaj e preku gypin, për disa çaste, shitësi ambulant nuk e mbajti dot gëzimin e papërshkrueshëm dhe I tha I ngazëlluar. Patë që punon sa duan. Dorë tash është dorë e marrë. Petullat të Korçës. Faleminderit shumë. Patate në Kukësin dhe dashurinë të Tiranës. Dashurinë të gjithëve. Në fakt, nëse do zbatohej ligji, dhe nëse AKU nuk do të flinte gjumë, shitësit në fjalë, do duhej që t'i bllokohej aktiviteti dhe të gjobitej. Kjo pasi nëse shikoni në enën që mban vajin, do të vini re se vaji që gjendet aty është tepër I përdorur për shumë skuqe, duke u bërë kanceroz.